Gjithë na jemi shpeshherë dëshmitar të artikulimeve që vijnë prej disa njerëzve që shtiren si hoxhallar dhe dalin me konstatimet të cilat bien desh me parimet e qarta dhe të sakta të fesë. Si kanë arritë ata deri në këtë nivel të ultë të devijimit dhe të lajfitjes, kanë nisë mendimit e tyre të jenë epsh momental, e ka ushqy atë me dyshimet e tjerëve dhe ka shëndruat në një botkuptim krejtësisht të gabuar mbi Islamin. Është një gjë shumë interesante për me e përmend, sepse shpesh herë neve muslimanëve na ndodh që shqetësohemi kur paraqiten njerëz të këtill, sidomos tash në këtë lehtësi të komunikimit masiv, dhe na rrok paniku se ndoshta mendimet dhe artikulimet e X-it dhe Y-it për kësaj kategorie të këtyre njerëzve mund të gjenë shtrirje të madhe dhe të krijojnë hapësirë për ndikim të tjerët. Edhe është breng e arsyeshme, është gajle, do të që duhet vlerësohet dhe padyshim ajo që është e sigurt se Allahu secilin për këtë gajle ka për ta shpërblyer. Mirë po, unë ta them tjetrën, atë që ndoshta ose nuk e dim, ose se kemi lezu me kalimin e kohës, ose s'te ka thonë kërkush. Nuk është hera e parë që tentojnë njerëz të caktuar të shtrembrojnë të vërtetat e Islamit. Dhe tentojnë të paraqesin Islamin në njërë amorfe, pa formë, pa obligime konkrete, pa detyra, me u mjaftu me i thonë vetës musliman, e pas të bëndë që ka dush, këti këtë faluna, lenë pas dorë obligimet, do të kesh gradat e larta, për shpërbimeve të Zotit. Nuk është sot, shekulli 15, si pas një gjretit, apo shekulli 21, që për herë të parë, janë plasu kësi loj idesh edhe mendimesh edhe bot kuptimesh të lajthiturat, devijuara që nuk përputhen as pak me rezumet, konstatimet, konkluzat e Kur'anit dhe të sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe të kalume ka pas, edhe shekullin 14, edhe shekullin 13, edhe shekullin 12, edhe 11, edhe 19, edhe që ka ndodhë. Kreta të mendime se janë bo relevante, s'kan fitu relevant, s'kan fitu fuqi, s'kan fitu gjemat. Kurse ajo që e ka thonë Allahu Dhul Gjelal në Kur'an dhe atë që e ka të regu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithet e sakta ka vazhdu me kontinuitet pa ndërprerje, me gjithë shtrirje edhe me pas jehon. Edhe andaj sot bota për 1.700.000.000 muslimanve, shumica dërmuesi janë ehli sunneti wal xhema, janë i thartë sunetit dhe xhematit muslimanve. Që më gëzon mua dhe gëzon ty se më së brengos shumë më shumë se ata janë si një frymë e erës momentale, vjen frynë edhe ecë, s'lën gjurmë edhe s'mundet me lën gjurmë. E dini pse? Se sa ja kemi gajle na fesë, sa na brengosimi dhe mërzitemi me këto paraqitje që s'ka dyshim pas të qarqeve islamofobe, qarqeve antireligjoze, ateistve, qarqeve dhe më thonë mercenarve të agendave të ndryshme, u përshtaten kësilloj njerëzish dhe ata u japin hapsirë dhe i frynë këti zjarit vogël të avojnë të madhë. Me gjitha mundësit që i kanë ata, e kanë median, i kanë dhe më thonë TV-t, i kanë portalet, i kanë rrjete sociale, tentojnë ata në përmesoj të japin jehon, famë, publicitet, pompozitet këtyre figurave. Mire po, këtë a i mundi tëre, se ju në fikuna ha, thumë me të kunu alihim hasen, do të hargjën ata shumë pasuri për të promovue të kotën dhe të pasaktën dhe do të shkatrohet pasuria e tyre dhe ata do të bëhen pishman, do të kenë ndjenjë keqardhje për dështimin dhe mos suksesin e tyre. Pse ndodh kjo? Sepse Allahu ka garantuar
ka garantu vijimin, vazhdimsin e kësaj feje, andaj kur i shpalli Musës a.s. Teuratin edhe Isës a.s. Injilin, atyre su dha garancë për të uambrojt librat e shpallura. Me për kërë e shpalli Kur'anin edhe a garancën. Dhe aje mori përsipër të ruan Kur'anin dhe që nga dite që është shpall edhe që nga dite që është grumbullu e gjerë mësot Kur'anit si mungon as një pik, as një presje. Kur'anit si ka shtu as një pik, as një presje. Kur'anit s'ka pësu ndryshim në as një pik dhe në as një presje. A kjo në qartën, tre komponente. As ka mangësi, as ka shtes, as ka ndryshim. Në s'ka ndryshim as shkonjave nga një vend në vjenin tjetër. E jo më me pas shtes ose mangësi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sepse na e kemi zbrit këtë Kur'an dhe na do të ruajmë atë. Është e garantume. Edhe për shkak të kësaj garance, të gjitha orvatjet dhe tentativat për të zhbë ndikimin e Kur'anit tek njerëzit, kanë pësu fiasko, kanë falimentu. Unë dje e qëva disa ogjallarve një video të shkurt, për një inxhinier mjek në botën arabe që qështu të ndoj ka i me i devalvu dispozitet dhe regullat islame, e njëri për gjithë dhe oqë, po, s'ka në konë ki joni i pari, pas ka posë dhe tjertë. Po, gjdo shekull ka posë. Mi, po, gjdo shekull ata kanë falimin tu. Pse? Sepse është edhe regullu i dytë që Allahu e ka të regu në Kur'an, dhe është regullu ma general se i pari. Emme zebedu fejet dhe bu gjefan, wa emma ma jenë fa unë nas fejet dhe bu fil ardh, shku ma shkon kotë, ajo që bëndobi njëzve ka me mbetë për gjithmonë. Andë këtë të janë tentativa floskula që me një prej këtë vogël plasjen edhe mos kanë as form, as pesh, as ndikim. Për momentin ata keni pa të floskula që dalin, moment del e vogël e madhe dhe pak vezullon, jep një shkëlqim. Mirë po, me një prej këtë vogël, bile me dhe pa e prej si të një bëhe disa sekunda ose disa minuta e vetë pastaj, zhbohet. Qështu është edhe kjo? Andaj, mos u shqetëso, mos u mërzit. Ajo që duhet me qenë brenga dhe gajra jonë reale, vërtet e vazhdueshme, është kjo që po e flasim na, që na qasja jonë, ndaj këtyre dilemave, ndaj këtyre paraqitjeve, ndaj këtyre tentativave, cilë duhet me qenë. Edhe pastaj, kontributi jonë për ta ngritë të vërtetën dhe për ta përhap atë dhe për të kriju krenari tek vetja jonë dhe tek tjera që i kemi në rrethin tonë, me këtë islam është e madhe. Kjo të me qenë prioritet. Ta njohim të vërtetën, të punojmë me te, të amësojmë tjerve dhe të ndihemi krenar. Pse jemi musliman, sepse realisht po dëshmohet vazhdimisht e përsia e mësimeve të islamit. Dhe se kjo neve në erun mendjen, kjo islam, në erun mendjen, në erun zemrën, në erun trupin, në erun jetën, në erun parën, në erun drejtsin, në erun lirin, në erun dashurin mes nesh, kjo islam, këtë të komponenta, edhe jeta jonë ka shijet vërtet. E shion gjdo moment me shijim të plot, dhe më të kanëshëm, thellë, të gjitha momentet e jetës që jetojmë ne.